Nga 1 janari, kosovarët gëzojnë të drejtën e udhëtimit pa viza në përvendet e zonës Schengen, të përbërë prej 27 vendesh evropiane. Ky proces solli edhe shqetësime për ndikimin që mund të ketë liberalizimi i vizave te migrimi i të rinjve. Sipas të dhënave të Agjencisë së Statistikave të Kosovës, gjatë vitit 2022 nga Kosova u larguan rreth 41.500 banorë. Ndër arsyet e cekura për emigrim ishte edhe punësimi. Banka Botërore thotë se sipas parashikimeve tregu i punës do të vazhdojë të ndikohet nga migrimi i ligjshëm i fuqisë punëtore, edhe pas liberalizimit të vizave ashtu si edhe në të kaluarën. Në për të njëjtën fazë kaluan edhe vende të tjera të Ballkanit Perëndimor. Serbia, Mali i Zi dhe Maqedonia e Veriut fituan të drejtën e udhëtimit pa viza nëpër Schengen në dhjetor të vitit 2009, ndërsa Shqipëria dhe Bosnjë-Hercegovina një vit më vonë. Megjithatë, liberalizimi i vizave nuk kishte efekt të dukshëm në numrin e rasteve të identifikuara për punësim të paligjshëm në vendet e Bashkimit Evropian. Udhëtimet pa viza duhet të shërbejnë kryesisht për vizita turistike apo familjare dhe jo për qëllime punësimi. Edhe pse numri i rasteve të identifikuara të punësimit të paligjshëm nuk u rrit në mënyrë konstante, disa vende të BE-s shprehen ankesa për një gjë të tillë, veçanërisht ndaj Shqipërisë dhe Serbisë. Ndërkohë për Bosnjë dhe Hercegovinën, Maqedoninë e Veriut dhe Malin e Zi, liberalizimi i vizave nxiti më shumë se sa vizita turistike. Më shumë të rinj filluan të studiojnë në provende të BE-s. Megjë shtetasit e këtyre vendeve mund të udhëtoni pa viza në provende të BE-s, numri i rasteve të kalimit ilegal të kufive u zvogëlua. Mirpo në të njëjtën kohë rrit numri i rasteve të vizitorëve që te kaloni kohëzgjatën e lejuar të qëndrimit në zonën Schengen deri në 90 ditë brenda 6 muajve. Qëndrimi i tillë ilegal filloi të rritej më së shumti në periudhën prej vitit 2012. Sërish numri më i madh i rasteve të identifikuara vini nga Shqipëria dhe Serbia. Shqipëria dhe Serbia ishin dy vendet që patën më së shumti raste të shtetasve të tyre që u kapën duke përdorur dokumente të rreme për të hyrë në zonën Schengen. Probleme të tilla si përdorimi i dokumenteve të rreme te kalimi i kohëzgjatjes së lejuar për vizitat të tjerë bëjnë që të rritej numri i shtetasve të Ballkanit Perëndimor që u nënshtruan procedurave të kthimit të detyrueshëm. Sërish numri më i madh i tyre ishte nga Shqipëria. Në vitin 2019, Holanda kërkoi që të suspendojë liberalizimi i vizave për Shqipërinë, por Komisioni Evropian vlerësoi se nuk ka kushte për të ndërmarrë një masë të tillë. Dy vjet më vonë, presidenca e tërshme Slovene BE-s përgatiti një dokument ku u përmend në shembuj të shumë të keq përdorimit të udhëtimit pa viza nga Shqipëria, Serbia dhe Maqedonia e Veriut. Për vendet e Ballkanit Perëndimor, Komisioni Evropian publikoi 5 raporte të monitorimit të regjimit të liberalizimit të vizave. I fundit, i publikuar më 5 dhjetor të vitit 2022, vlerësoi se të gjitha vendet kanë ndërmarrë masa për t'i plotësuar kërkesat e BE-s dhe sa ato vende vazhdojnë t'i plotësojnë kriteret për liberalizim të vizave. Kushtet për liberalizim të vizave përfshin reforma për të forcuar sundimin e ligjit, luftimin e krimit organizuar dhe korrupsionit, menaxhimin e migrimit dhe përmirësimin e kapaciteteve administrative në kontroll të kufive. Në rast të rritjes së migrimit ilegal nga ndonjë vend, Bashkimi Evropian ka të drejtë të pezullojë përkohësisht regjimin e udhëtimit pa viza. Ky mekanizëm që u iniciua në vitin 2013 aktivizohet nëse ka rritje për mbi 50% të hyrjeve ilegale nga një vend dhe qëndrimit ilegal, nëse ka rritje për mbi 50% të aplikimeve Brazil, nëse ka rënë të bashkëpunimit për kthim të detyrueshëm dhe nëse vlerësohet se ka rrezik të shtuar për sigurinë e shteteve anëtare të Bashkimit Evropian. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka paralajmëruar se 6 muajt e parë të vitit 2024 do të jenë tmerrsisht të vështirë politikisht, ndërsa presionin më të madh për çështjen e Kosovës ai e pret në gjysmën e 2 të janarit dhe në fillim të shkurtit. I ftuar në televizionin Prva, i ka shpjeguar se kur bëhet fjalë për Kosovën, thelbi është se Perëndimi duhet ta zgjidhë çështjen para se të hyjë në bisedime me Rusinë për Ukrainën, sepse presidenti Vladimir Putin pa diskutim do të hedhë mbi tavolinë precedentin e Kosovës. Interesi i tij është Rusia, ai po kërkon diçka që mund ta mbajë atë që ka arritur dhe i duhet të justifikojë Krimen, Donbasin dhe Zaporozhjen. Putin me Kosovën ka në dorë precedentin ligjor. Po të isha në vendin e tij, ndoshta edhe unë do ta përdorja, shpjegoi Vučić. Bashkimi Evropian dhe SBA-t e shohin rrugën për zgjidhjen e problemit të Kosovës dhe normalizimin e marrëdhënieve në përmbushjen e obligimeve që kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti serb Aleksandar Vučić morën kur u pajtuan për marrëveshjen e arritur në Bruksel në shkurt dhe aneksin zbatues të asaj marrëveshje në Ohër në muajin mars të vitit kaluar. Të dyja marrëveshjet, sipas kërkesës së Këshillit Evropian, duhet të bëhen pjesë e kornizës së negociatave ndërmjet Serbisë
Serbisë dhe Bashkimit Evropian dhe pjesë e kapitullit të 35 që ka të bëjë me normalizimin e marrëdhënieve me Kosovën. Këtë e ka kujtuar dhe përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian për dialogun ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës, Miroslav Lajçak, i cili tha për politika se sipas konkluzioneve të fundit të Këshillit Evropian për zjerimin, shtetet anëtare ngarkojnë BE-n që të përfshijë detyrimet e Beogradit që dalin nga marrëveshja në procesin e negociatave para fundit të janarit 2024. Po përse Vučić u shpreh se Serbia do të përballet me një 6 mujor të mërzitshëm të vështirë politik. Tani është e qartë se Kosova më në fund pritet të ecë përpara me themelimin e bashkësisë së komunave me shumicë serbe dhe se Serbia pritet të përmbush paralelisht pjesët thelbësore të obligimeve të saj nga marrëveshja dhe tha se ky proces duhet të jetë transparent dhe i drejtë. Me erët ai ka theksuar urgjencën e përmbushjes së obligimeve deri në pranverë, duke patur parasysh se këtë vit janë duke u mbajtur zgjedhjet për Parlamentin Evropian dhe zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Serbia gjerësisht negociatori i saj në nivelin më të lartë Vučić përkundër dispozitës së qartë marrëveshjes së orit se do të përfshihet në kapitullin 35 në negociatave ende nuk e pranon përfshirjen e marrëveshjeve në tërësi, sepse siç thot ai, Serbia asnjëherë nuk do të pranojë antarësimin e Kosovës në OKB apo në ndonjë agjenci të kësaj organizate. Vučić gjithashtu ka theksuar se në fund të janarit dhe në gjysmën e dytë të shkurtit, presioni do të jenë më të ashpra, sepse ky do të jetë dhe kulmi fushatës zgjedhore për zgjedhjet e Parlamentit Evropian. Por se përgjigja sipas tij për të gjithë ata që e urrejnë Serbinë dhe duan që asaj t'i kriposin mendjen do të jetë: Serbia nuk është koloni ruse dhe nuk drejtohet nga ndonjë guvernator rus. Në përgjigjen tonë për Kosovën, tha Vučić, do të jemi po aq të ashpër saq kemi qenë deri tani. Një tjetër arsye për periudhën e vështirë me të cilin po përballet Serbia është se Beogradi zyrtar do të jetë në presion për shkak të zgjedhjeve presidenciale në Rusi më 17 mars, ku do të konfirmohet mandati i presidentit rus Vladimir Putin. Sipas Vučićit, të gjithë ata që kanë marrëdhënie me Rusin do të jenë në presion. E gjithë kjo mund të ndikojë në dinamikën dhe shpejtësinë e formimit të qeverisë së re në Serbi pas zgjedhjeve të 17 dhjetorit, ndonse ka paralajmëruar formimin e qeveris më së voni deri në fillim të marsit, ekziston mundësia që Vučić ta gjykoj ta ngadalsoj formimin e qeveris për të fituar kohë. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Memli Krasniqi dhe kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, besojnë se këtë vit do të ketë zgjedhje. Krasniqi është i bindur që viti 2024 do të jetë viti i zgjedhjeve, teksa Haradinaj paralajmëron se ato mund të mbahen në pranverë. Në anën tjetër dhe pushteti ka përmendur zgjedhjet. Kryetari i PDK-s, Memli Krasniqi, në një intervistë për Ekonomia Online ka thënë se zgjedhjet e parakoshme do të mbahen në 2024-ën. Unë besoj që kjo do të ketë ndikim edhe tek veprimet që ndërlidhen me zgjedhjet e parakoshme, për të cilat unë jam i bindur që ne do t'i mbajmë në vitin 2024, ka thënë ai. Më tej ka përmendur edhe sondazhet që bëhen e për të cilat Krasniqi ka thënë se nëse Kurti beson në ato sondazhe, atëherë ti shpallim zgjedhjet. Sondazhi vetëm që vlen është sondazhi i kutisë së votimit dhe dita e zgjedhjeve. Nëse kryeministri vërtet beson në sondazhe të tilla, nëse ai për një mend mendon se populli ende vazhdon që ta mbështesë, unë ftoj që ti shpallim zgjedhjet qysh sot, ka thënë i pari i PDK-s. Për zgjedhjet ka folur edhe kryetari i AK-s, Ramush Haradinaj, i cili ka paralajmëruar se zgjedhjet mund të mbahen në pranverë të këtij viti. Në një intervistë të publikuar të martë në mediumin Kosova Press, Haradinaj u shpreh se partitë politike po i ndjejnë zgjedhjet, duke aluduar në sondazhet që po bëhen për të cilat ka thënë se partia e tij: "Asnjëherë nuk kemi mërzitur për këto sondazhe apo rezultatet porositura." Më tej Haradinaj theksoi se të gjithë po bëhen gati për zgjedhje, teksa shtoi se tashmë vetësa kanë hyrë në fushat. Kjo i bie se ne edhe ashtu në fund të vitit që vjen do të kemi zgjedhjet me kalendar të rregullt, por ato mund të mbahen më herët në pranverë. Kjo që po ndodh është aromë zgjedhjesh. Të gjithë po bëhen gati për zgjedhje, jemi në fushat, dihet që kemi hyrë në fushat, por është e dhimbshme nëse partitë shpenzojnë 10 mijë euro për t'u marrë mend njerëzve. T'u thuhet se ky është fituesi, ai është fituesi. Kështu ndodhi mashtrimi me zotëri Kurtin atëherë, u shprehi. Ndërkohë për punën e zgjedhjeve kanë folur edhe nga pushteti. Pra një javë kryetari i Kuvendit Kosovës Glau Konjufska, njëherë është zyrtar i lartë në lëvizjeve në vendosje, nuk e përjashtoi mundësinë e zgjedhjeve të parakoshme. Ai ka thënë se në zgjedhje do duhet të shkohet për shkak të zhvillimeve që presin Kosovën. Është mirë që të shkohet në zgjedhje të parakoshme, nuk mund ta përjashtoj mundësinë për këto zgjedhje. Mua më duket që mandati, nëse qeveria mendon se duhet të shkojë deri në fund, kush jam mund t'ju përzihem?
Mirë po për shkak të vitit 2024 dhe zhvillimeve që përmenda, do të dëshiroja, ky është mendimi im privat, që Kosova të mos kalonte nëpër këto procese, e që këto procese të ndikojnë në legitimitetin e pushtetit të ardhshëm në Kosovë, deklaroja i në Klan Kosova. Do dëshiroja më tepër është alternativa që e mendoj, që do të ishte shumë e dëshirueshme. Këtë nuk e kam për lëvizjen vetëvendosje, e kam për Kosovën. Do të ishte më e shëndetshme që legitimiteti i pushtetit të ri të përballet me ato sfida, e jo ato sfida të orientojnë karakterin e legitimitetit u arsyetua konjufca.